Maturantes Tiana Slianovska nga Ohri nuk ju lejua të marrë pjesë në provimin e maturës qëtërore. Emri i saj nuk ishte përfshirë në lisën e 200 maturantëve të shkollës së mesme shën Klimenti i Ohrit, duke lën atë të është të, të këthet në shtëpi. Baba i saj shprejt i zemruar dhe thekson se për shak të mos përfilje së autoriteteve të shkollës, vajza e ti nuk dhe mund të registrot në fakultet. Kërkëm i se ka ishtë studirëvë Ljubljana, si ato pravu i e од толку агилната администрација и директорката во нашата гимназија. не си, нек си сноси нека одговорност, нека види кој е виновен. Па момичето моментално е под седативи дома. Се па стихи јаш нја габим административ, че кан на муаен шкорт, по раскошно ке Армен. Пријавата што била за верификација на податоците во февруар месец, кога стигнала од Скопје, мојата керка не била подпишана таа пријава. Била дента отсутна. И никој до ден денес не и кажал дека пријавата не е подпишена. Rastin e kanë raportuar të të gjithë inspektoratet kompetente. Marian Bosharevski, këshiltar në Biron për Zhvillim të Arsimit, thotë se kanë vërtetuar se ndërnësja nuk ishte e pranishme në momentin e hartimit e listës dhe nuk ishte e nëshruar në lisën e kandidateve që duhet të paracitën në provimin e maturus qëtore. Me një datë, kjo nuk e preashton atë nga pjesë marja në provim, ndaj përgjësi duhet të mbajnë përfasusit e shërbimit pedagogjik në shkollë. Ministri Arsimit njëftoj se do të hullum rastin.